në moshën 7 vjeç, jam shku kom një leng Plavës. Në bjeshkë, Mal t'Zi, se na jena dalë atje para lufte. Jam shku kom me gjyshin, jena shku qështu. Do me thonë, këtu i kom n'gjak, i kom traditë, shkurt, shqip, s'mi rri pa tu. E, a ka ndonjë diçka fshati që ka mungesë që kishe dashtë ti me pas? E, tash si mungesë, e di që na mungon. Tash në të ditën rri vetë me dhenë, nuk e shoh asi njeri. Asi njeri nuk e shoh. Kurse përpara, para lufte tash po flasim, për para lufte, si që lufta tash na ka bo, na ka da në dy jeta. Para lufte dhe mas lufte na ka da në dy pjesë. Para lufte kem nejt 20, 30 çoban, 40 çoban, u bëjshim 5-6 fshatne, lujshim me top, lujshim ato lujna që në konë poga, lujshim, i kem pas lujnat si lujshim, do më thonë që ajo jetë mungon, ajo jetë nuk kthehet mo. Pe thmi e kena bo atë jetë, delshim mëngjes në ora 10, shpesh, shpesh flas edhe me thmije, qështu ku të rri me gjënd, e kena pas jetë u kon shumë e mirë, në mëngjes e merrshim bukën me vete, deri në 8, 9 mramje, ujë pishim ku mujshim, ku pishim dhe atë lju pishim edhe na, kjo është realiteti që ka ndodhë dhe që shumë rritë. E, do më thonë ti je dal jashtë e ke provu, po a ka edhe naj banor këtu tjetër a kanë fillu me lëshu fshatin me dal jashtë për me gjetë naj jetë ma të mirë? Fshati është, është shumë u zbraz, edhe të pakën që tash, mas pakti që një javë ditë, që po një dhe po flas po më tregojnë rinia, si kontakt me ta, 20 viza që tash e kanë rrujsh në fshatin tu në rini. Domthon s'ka pas shumë pak edhe që tash ka janë, veç po më duket edhe këta hecen. Edhe është shumë keq, është edhe një punë shumë e keqe se edhe në moshën mi 40 vjeç që ka shkujnë. Ata ata duhet mi marrë edhe gra, fëmijë me shkuaj, domethënë ne qëta fëmijë lesi po shkon vet, po edhe qëta fëmijë që në shkolla po i marrin. Kështu se në shkolla jonë ka pas deri në 300 nxënësa, dikun tash ra 150. Domethënë që po shihet edhe 3-4 vjet nëse vazhdon, shkolla mbyllet krejt. A ju kishe bu apel ti mu rikthy edhe me vazhdu jetën këtu më mirë, për shembull me bagti, qysh ja ke bu ti për veti? Qërë unë apel më me bo, po ti s'mundesh me bo apel, se ti nëse i thu dikujne, vepro qështu ai thot, po ti ki punë të mirë boll, ti s'mundesh me mësu mua se me më thonë mu, ti mos e kqyr veten, kështu si nuk du të mu nis për vetit kurr. Këtu është problemi se s'bën mu nis. Tash unë e kam jetën, jetë mesatare, po jetën e kam të mirë, e shijoj jetën shkurt, jam njeri, unë jam çoban, Ton ditën rri me dhen edhe punoj pej 4 gjysmë mëngjesit çona, po jetën e shijoj, s'lon hiç vend pa shku kërkon. Ku tem ti e këtë mu si m'pëlqen, me gru teme me fëmijët mi unë shkoj. Para se me shku ma afër deleve dhe me fol specifikisht vetëm për dele, a ka naj mesazh prej anës tane që kishe dashtë me ja jep rinisë apo edhe kujtdo qoftë tjetër? Po e tash me fol pak për punë shtetit, shteti u kon ma s'miri me vepru shteti mirë. Kur shteti vepron mirë, rinia o mesazh i gatshëm. Rinin e ki këtu. Sa ma shumë biznise, aq ma mirë është për neve. Po, përderisa shteti funksionon, sikur ka funksionon sot, rini s'ki me pas të. Këta dim jo une, po këta din edhe i njeri se se ka shkolla asë një ditë.